Përshëndet Angels dhe mirë se erdhë në një video tjetër të kanalit. Përshëndet Angels. Përshëndet Angels. Kishim kohë për bërë një video me snack, se kemi kërkuar pa fund. Dhe ne jemi këtu që të plotësojmë çdo dëshirë që kemi, çdo video që doni ju të bëjmë, ne mundohemi ta sjellim. Dhe me që unë isha në Greqi, Jumbo snacks nga Jumbo. Dhe me që Eli është në dietë, ka ka shkoj që është në dietë, sot të ta përshë dietën. Prit të si e dhëmë një farë. E para... E kam njës. Oh. Shumë mirë, dhe më fundoj shumë mirë. Me qa qa është kjo gjëja? Këta në të kërë fretit. Këto janë, sa që përqej mua. Bo, o dhurua e bërë gjallë, prit. Po duke se kemi provu njerë. Me pesto, të regon një me qëta. Doj kemi provu, janë me pesto. Si kina provu, kina provu. Kemi provuar. Filluam direkt. Filluam direkt të shpjeguar video. Pra do provojmë snacks nga Jumbo, po që s'kem provuar asë njerë dhe do vendosim në notë. Kotë janë. Pesë me zori. Me i vendos një. Me shi e pesto. Një djetë sa i të më përqyën. Një pesë me zori. Një gjashtë. Ti me një prisë që t'i hapi. Asë të mokë. Pashë, nuk e djetë që ishim me pesto. Pashë, nuk e djetë që ishim me pesto. Se, shikoj... Këtë të hapur. E gjeni hapur. Ku shiko hapur? Rrugës. U, janë lejës! Ja dhe ti hëngre parë mëjtë. Me hot pepperoni. Do jam e sigur që do më përqej. Asa e njërë do më përqej. Ta dini këtë do më përqej. Nuk janë këto që janë njëme, janë tjera ato që janë njëme. Më s'kam përvuar asë një vetë në ta që. A mund të përvuaj do? Jo. Kam përvuar të më tharë përra. Hajtë, të rëbëj këtu. Aha! Që të bëjkë? Oh my god! Djekëse. Janë shumë djekëse. Në gjithë për i vërë të tjera. Shu duat... Si pizza djekëse. Pazi qka. Si pizza me... Si djavola. Djekën shumë. Shyqa, që djavola mëjë. Djekën shumë për janë të tjera. Nuk janë të që kam provuar unë. Jo, këtu s'kisha provuar. Janë shumë djekëse. Pra ndaj shkruan strong këtu. Janë të lesa këtu. Pizë djavëla. Vazhdoj me e tjetër. A kina uje? Ja? A kina uje? Ja. Ma kina uje, shikoj uje. Vjekë dhe finë shumë djekëse. Vjekë, ishë shumë mira. Ishë pia po që shumë djekëse. Pa u jatë në kajë. Më kujton të pizza djavola, pra ndaj pizza ime preferuar. Po për qa është? U është për makinën ajo. Harrova në... Harrova kur po beja atë holi në Jumbo, si të regojë kime marë. U? E këtë e dhe. Këto për makinën, aroma. Edhe këto, nuk vështë të do të duen. Cilat? Rëzdo? Ashtë kjo. U, që ishë? Ashtë? Po kjo për qashtë? Kjo është ripi asaj. Hajtë e kishëm që ndo nga pas në marë për qenë. Ripi asaj qantës që është për... A, po. Ka dhe rrë shumë. Po. Se jam dhe i ka partisë të më tëmë. Ouuu. Të më për kam marë. Dhe është një... Panini! Panini, panini! Me kakao dhe banana, krim, broja sa përdikim. O, zoti ma, sa shpi për po, po, panishim. Tre kërë e pak në masër. Përshë e disi të një kopshit. Si kur të më po në njërë së masër. Jam super... Duke përdikit edhe gjo. Aere! E di pëse më gjo këshu, e? Se pas një ave djetët të strikte këshu, e di të gjeri duke... Vik moj mo në jep edhe neve. Qërë të bë kjo? Eli, po dhe ne do provoj, Eli. Jo, me që do provoj, Eli. Ja. Vili, tja, bjerë më i të marrë vetë. O, pas ka jenë shumë të mjerë. Bjerë më këtë e marrë unë, s'ka shanse. Ose më jetë... Bjerë më i marrë, kjo dhe më i marrë në ashtu. Po, bjerë më i. Këtë ala pjesën e njëra, këtë në shë që më dhe më. Ja, përpon. Êshtë sigur hakë kryptë të fëtot. Me banane dhe biskot. Kaj qa duash për shumë një. Me panini, me shtrude, dhe shkruan bile. Panini do këtu.
Panini është firma. Edhe në të ka bërë gabi. To, kjo është... Oh. Ishte shumë e mirë kjo. Bjerë në provoj e patë. E kërën kërë dali vogë. E ha. Mam jam dhaj vogël, që moni kam dhenun, edhe që jam dhaj vogël. E di jam këta hiket e të ka. Qëko që do m'japë? Qa? Qëko qa është kjo? E vetë qëko një. A gjela e si gjitha, si ka ndenë gjithë javën. Po, gjithë javën dhe... Gjithë javën? Ta dhe gjithë javën? Po. Ti për di janë ngri qokolatë, më dhe surantë. Henri, beto që e ngri qokolatë. Gjithë gjitha letra në gjithë. Henri qokolatë, e ngri. E bere të gjithë. Po, më javën. E ki ti bikit vetit, më dhe të pasaj. Po, mi jetë e krena. Do vazhdojmë? Jo, djetë, po, si do të kërë. Gjeja me mirë që ka ngrën të ko. Dhe së fungi dhe fjalla. E dhe që të gjej duke të mirë ato po të fungi. Mos e bil. Ok, dhe mua më përqeji. Ja, po kjo është e rëpullu. Edhe mua më përqeju i vendos një nëndë. Vjetë, vjetë, vjetë. Normal, a kjo vjetë, a kjo. Kjo po. Edhe këto në të hapura. Po. Këto janë, a janë të akiris këto. Po mi e që disi të një miskarë të... Me miskarë... A, me njantë dhe mustarë. Opa, që është këj kombini? Njantë dhe mustarë, nuk ka kujtë, është kombini shumë mirë. Unë qitëmonë mishën e pullës këshu u e bejnë në tavë, me njantë dhe me mustarë. Kur s'kam parë të hajë? O, kam ku pa gaturë, unë për pojë. Po disi janë patatet njërë. Ua, shisë sa të verdha duken. U, dhe kanë shumë vaj. U, sa një nabë kanë patatinat. U, Ah! Iu! Iu! Patatina më të shpifura, zero! Zero! Minus një, as zero! Ok, janë të shpifura. Sa shpifura! Vetëm qenë e vaj! Shumë, edhe vaj keq! Shumë keq! E disi duke! E disi ta ngerë kolesterolin kjo! Fix! Vazhdo. Një bar një di kena ke marrë? Brejnë. Brown rice bar. A me karamele. Edhe qokolat bar. Haj, qokolat bar nuk e së më përqenë, po. Qa hanë ti akoma? I kam barruar të një të një. Skipa, dheri sot hapi një li ati qokolat për... Nuk po ndjen shumë të karamelën. Nuk ndjen karamelën? Direkt e ndjen karamelën. Ja, qumë. Qa dhe kjo? Më shumë një shia e kësaj. Qile së rejli? E li zeshme. Po një së dojt lija pra. Një tet. Jo, më të qeve, edhe unë, tet. Nëtë. Një, gjashtë. Më të vazhdash. Këto u blenë për të shpia në atin. Një tjetër si kjo. Për sëri kjo për makinën. E kjo është halva. Halva. E kjo është... E di qa është kjo? Halvas. Jo. Se si quesh e kjo që së mbaj mëtë. Dhe më duke se kemi provuar... E kemi provuar njështë. Ja, nuk e të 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 Një gjason më ato, marshmallows. Besoj. Ja, hapen. Vesh me bajame. Me këtë s'kam farë në një këshu. Nuk, për të ngrën s'ke në një këshu, e? Në një si thot, s'po mje. Excited. Ne. Po s'ole me të. Entuziasmo? Ne, se për një shqip. Entuziasm. A, pe? S'kam në një entuziasm. S'kipa i që s'kjo entuziasm. Jo, për të në sa, ha, s'ta e më të. Ja, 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 ja,
Prit, lutem që është shumë satisfying. Jo, nuk është fare satisfying. Jo, nuk është fare. Po si ta amë të një këtë? Na, si ndora. Nuk është e keqë. Ja. Na, nuk është e keqë. Është i marshmallow të amanë. Po si ka se linje. Ndoha këtë pjesën që ka dhe këshu. Ta mamë si marshmallow. Të thashtë? Më e mirë të mashmelo. Po, në. Në mashmelo të në tja. Në në zri për që i këtë. E o një nëtë. Në kështë keqen? Në tu. E o një nëtë. Ka një shirë të që diqme? E shumë me ëmbël. E shumë me ëmbër. Të ëmbël. Ka një, të le një aromë. Më kujton një aromë. Nëndë, për i vendosëm. Vërdet e dhe një aromë. Më kujton një aromë. Një parfum? Po. Ja. Jo, kure hajtë. Kure, po. Të ngele shia. Se hani ju parfum. Po qa? Të letë, e. Aromë në përzotin, në qëptishme. Një vazhdo... Nëndë i vendosëm. Nëndë dhe unë. Edhe unë në. Pasaj kemi këtë. Me... Kikirik. Po, kikirik mjart. Mjart dhe kikirik. Dhe ja se si është. U, sa e fort. O, në gjitë kjo. Një që është mjart. E mirë. Jo, nuk do t'am lija. E mirë është, po nuk do t'am lija. E dhe përdojnë e hapë. Po, e hapë në momenti, po në është me keqe. Jo, nuk është të keqë. Më kujton qokolatën Mars. Jo, je Mars. Snickers. Snickers. Aha. E kujton. E kujton. E shumë e fort, jo. E qokolatën Snickers. Gjitë, përshia. Në me shumë dhe kisha vle Snickersin. Në i ti se qokolata jo të preferuar. Në basë në derbi. O? Qëne, kur ndryshove të kësho gusto? E pe atë të në derbi në që kishe blejbi për djetë, që ishte me blue. E hëngra se shisha do të më. Për qa ishte? Për dietën e Eli. Për dietën e Eli? Me. Ku ka derbi me për dietën? Po nuk e di. Nishtë dhe qokolat e zezë dhe ta shkaj. Kujto se nishtë qokolat e zezë më bërë mirë. Diçka të kripur se në vashtu. Qa i vendosët një e saj? Po pra, nëndë. Shtatë. Gjatë. Që të bënë qenë shumë të? Jo, shumë të bënë qenë. Një e vazhdo më i me të të i bërë këshu. Eli, jetë të bërë shumë zhurë. Një shkallon, s'ki t'i. Qipsa, me... Sour cream, onion, cheese, me... Dhe t'i të i kjo. Këto këtu. Me qa janë, me qa janë, me qa janë. Ja, të regoj. Ja. Kaploj, he. Do pa që që. Një këmë i ma. Me qepë, me krem qepë. Ta marim pa kërëne. O, më në atë. Ta në e në keqe? Nuk e di, nuk më lënë. Ehe, për të një të pa të reguar. Të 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 nga. Ja. Ja, njërës, janë kështu. Një duke se pash ditë ka. Oh my god. Shumë mira. Më prajë. Se do të reguar një qëka dhe njërës. Vire pa. Shumë të të rrush? A që të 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 mira pakon. Shumë të mira, po ja vlejnë këto. Unë i vendos një djetë. Një djetë i vendos. Edo. Një djetë me yje. Heli. Mërkullushme. Të mërkullushme. E, ku e pek, pek. Ma në në pak, ma në në pak. Po e pek, nuk ka pak si kjerë që e kam përshemë u paketin. Po, ke shumë drejt, po. Janë plot. Në me dhe nishin plot. Eli! Të e vjetë më shumë se qështë. Eli! Dy që i gosë për të gjyre i ka në në ndej. E vjetë sa në tjera t'i ka në këtu. Lëna për vetës ato. Bar, që e po? Ma. Po, këtë për qërë. Bar, me banane dhe qokolat. Për vetës dhe, ma. Nuk e qërë shumë të. Do është ta e doje në po me në dhe. Jo, kjo është në në dishin e kësaj. Po, bërë një. Imaginoni, Eli këto nuk janë të kur, akoma dhe këto pëlqen të anjë. Ta të pushpa. Nje, se këto si ben keq, se këto... E këtë shvalonë. Asë njërës të kanë pëlqenë. Ja, mami.
Shumë e mirë. Shumë e mirë. Për e ju? Jo, këtë do ma lini mua. Ok, po thjesht në asil pak. Jo, këtë do ma lini mua. Në asil pak! I morëm këto pa me. Mama, fejtë ma frigo. Reli, banane dhe çokoladë është gjëja që unë adhuroj, kombinimi që unë adhuroj. 10 me yll. Gjëja më mirë që kam provuar deri tani. Është kjo. Më shumë të më gëzo. Po. 10 me yll. Çaj vendos ju? 90. Po ti agjëre? A 10. Lërika, lërika. Që e në sa në dhe gjithë? E mirë ishte, po. Dhe gjithë videos kam pritur këtë momentin këtu. Këtë këtu. Me ka zënë fësyri direkt. Është kjo këtu. Edhe forna në kësë më përqenjë në fundë. Që dojtë në një si punë mollë. Jo është... Si në më në rëllë. E sa në më në rëllë. O... Kjo zënë aleja së të tani, nësë një dhe shakë. E ka dhe erë. E, që më nuk e se do më leni mua. Hej, li 5 vjetë. A pla kam betë... E me ndonë që e si ka ngërë kur moltët? Nuk është moltët, Agile. Me është më nëse moltët. Me që shiesh? Mi ka marrë qokolatë, mam. Me... A, është me kanel. Nuk ka marrë këshu kanel. E, nuk ka marrë kanel. E, nuk ka marrë këshu qokolatë. Brenda e ka edhe kanelën edhe... Nuk e ka marrë, e, mama, po i thurë. Mama, e, rëpesu, se pare. Mam! Unë të ne të dhamë të, aftë se menë. Ska marrë qokolatë, o, mama, kizo, me besi. Këtë në të në gosës, du të ashtë tërë ti. Na kjo anë që ka. Më thashë shumë, më thja futë kota ni. A, e, ha. Këjtë e ljeta. Një vjeti vendus. Do gani bashkë. Let's go. E preferu mja ime. E. Mej të tjerat, s'mi të rëson farë. Jo, të dua. E një alina gënja. O një, e për e një të gënja të kanë që zosho. E alina, një kapësha tjetër. E, alin një alina. Do të bëj këtë, një. Jo e me kullushme, po zdi që të tem. Kjo ishte... E mrekullushme, me një alina. Qa ka shatë deri tani? E preferu një ime. Qa i të vure? Gjitë me... Qa? Qa më të të? Fundit jem të patatinat këtu. Oh! Po, janë një të markë, të jesë për janë me një një kopë. Ato bëti në djekëse. Këto do më ndu. Po, që përqin. Këto do më përqin, që përqin shumë. Në kam. Më qenë të me salë. Të së më përqin pare. Janë shumë mira. E në që këtojnë? Ajo sala me salt. Cheers. E, cheers. Jo, nuk më përqen asë ma. Cheers. Shumë djekëse. Në kabër e vedos. Një dje. To janë shumë të mira, një e ka marrë. To, to. Shë i tjetë. Një e më të mira këto? Unë një tresh e vendos kësaj. Po të jeli? Kabër. Djekë. Ke kuptuar që në gjitha ke vëndje? Jo. Në gjitha? Jo, kam vërë në shumë tjera, jo. Kam vërë shumë tjera, jo. Kam vërë në shumë tjera. Hejli. Nga një pra. Nuk kam e? Jo. Këto e një? Nga gjitha këto mua më përqiu më shumë... Kjo. Nga gjitha përqiu i fajnë më rrë. Kjo. Nga gjitha kjo. Së nëzishtë të kjo. I, kjo është nga gjera që nuk që uvare. Ooo, që ti? Pone, poni, që jam? O, normal, sa ke ngrën. O, ta një dua ujë, se zbë. Me erdi shumë, me erdi në fund dieksja. Mamës, në ma... A, gjire, do bëjmë bëzjen? Do bëjmë bëzjen? Praj, në gjës, kjo është e vija përso, shpesu e të këtë pëlqyre, mos arru në bëj një like, subscribe, comment, mos arru në shumë jazirën që gjërë kërëm në video, jo të qikojnë të panë, mos arru në bëj një follow në Instagram, Desivis Angel, Elisiana Piktës, Angelo Piktës. Nuk e kam e username-in e shumë, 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 nuk e kam e username-
Arova, e marra pitësë dhe bashk shihemi në video në radhë. Miru pashim! Pashim Angels! Pashim Angels!